Mirë mëngjesi, sot po ju lexoj një poezi të bukur. Është Danka e epiqëndrës së poezisë time. Dhuna dhe padrejtësia që është bërë. Poezia titullohet Qend. Ata që keq më bën, as i urej, as u mbaj më ri. Ata mbetën lidhur si qen, unë boqa si njeri. Rasat pa gjak në truf, as kuqen as verdhen, turpin e kanë ngrënë me buk. E ku su bën, mos bën. Tani që lumi kulloi i tër, të liqt dolën si për ujit. A, mos mendoni se vunë mënd. U bën më uq nga qishin. Ndonjë nga ju më pyet, Ed, pse nuk i qonë në gjysh? Ku? I këtë qo ju them? S'kan aq para të më paguajnë. Qëndë, kaq dinë, kaq bëjnë. Një kafshim e susht në zinxhir. Për një kock ndjen të lirë. Dhe që vuajnë, kam mëshirë.